Atëherë një informacion të shkurtër lidhur me pacientë të shtruar në spitalet COVID-19, 3 dhe 4. Sikurse keni ndjekur në përditshmërinë e komunikatës nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, kemi një shtim të numrit të rasteve të shtruar në spitale. Ajo që theksohet fort është që është shtuar numri i moshave të reja të shtruar në spital, por jo vetëm, kemi forma të rënda të moshave të reja që ndodhen të shtruar në përspitale, shoqëruar edhe me humbje jete. Sigurisht që fluksi në spitalet COVID vazhdon të jetë i përballueshëm, por i shtuar nga ana numerike, dhe ajo çka unë doja të thoja si thirrje për popullatën është që marrja këtyre masave është e detyruar për të mbrojtur shëndetin e popullatës të çdo lloj grup moshe. E dyta është që në terapi intensive dhe subintensive është shtuar numri i pacientëve të shtruar dhe natyrisht që theksoj që është i përballueshëm fluksi i pacientëve që vinë në spitalet COVID, por ka një gjë që ne garantojmë në mënyrë maksimale punën tonë, por stërmundimi të bluzave të bardha në spitalet COVID apo në gjithë Shqipërinë që punojmë me pacientët me COVID, popullata shqiptare mund të përgjigjet vetëm me mbajtjen e maskave, distancimin dhe respektimin e tyre rregullave, sepse ne jemi për të mbrojtur shëndetin, do ta mbrojmë, do punojmë me çdo kusht deri momentin e fundit që do kemi pacientin e fundit, por dhe popullata duhet na mirëkuptojmë ne për situatën në cilën ne ndodhemi. Faleminderit.